po ecin gjërat drejt një konteksti tjetër. Cila është kjo ndërhyrja franco-gjermane? Pra, po flitet për një plan të cilin, si e thanë edhe ndërmjetësuesit, nuk mund të japin shumë detaje se do të mund ndoshta mos ta ndihmonte procesin, por po japet shtytje që çohet përpara dhe të merret seriozisht. Tash fakti është se nuk dim dhe fakti është se po flasim ka një muaj për një çështje që të cilën nuk e dim. Ajo çka dim është nga deklaratat e edhe të zotit Escobar, edhe të diplomatët të tjerë, se kemi të bëjmë me një vendosje të një kornize, të një marveshe korniz, e cila i ka pikat për të cilat duhet negociuar, edhe e cila do të konsiderohet si e mjaftueshme për normalizim. Çka do të jetë normalizimi është çështje e interpretimit të dyja palëve të bashkisë ndërkombëtare bashkërisht, por kjo është çështje të për cilën ne nuk mund të flasim, unë nuk mund të flas paku, sepse nuk di. Kosova zoti Soroi ju një pjesë e grupit të cilët e këshillon qeverinë e Kosovës në dialog. Unë jam se nuk pse kemi një heshtje totale nga qeveria. Unë jam këshilltari jashtëm, domthonë konsulent i